Abdullah ibn Abbasin transmeton, tregon dhe thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte ulur ku vjen Gjibrili alaihi salam, ulet afër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pastaj shiqon lart në qiell. Dhe thot Gjibrili alaihi salatu wasallam, kjo der e cila u hap tash në qiell nuk është hap asnjëherë më parë. Dhe nga kjo der ka zbrit një melek. Ki melek asnjëherë nuk ka zbrit para kësaj dite. Të përgëzoj pra ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam me dy drita. Që Allahu azza wa jall nuk ja ka dhuru këta dy drita asnjë pejgamberit para teje. Drita e parë, Suratul Fatiha. E drita e dytë, ajetët në përfundim të Suratul Baqara. Që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që më tha Gjibrili se nuk i lutet një njeri. Allahut azza wa jall me ndonjë shkroi nga këta dy drita, vetëm se Allahu azza wa jall i përgjigjet.